apo s'kërkon të talentëve popullit. Festivali i teatrit Kadri Roshi që po zhvillohet në Gjirokastër përcolli emocione të ralla me komedin Kopraci të Molierit. Në interpretimin e jashtëzakonshëm të aktorit 93 vjeçar Koço Qëndro në rolin e Harpagonit dhe regji të Dimitër Orgockos që festoi 83 vjetorin e lindjes gjatë festivali, shfaqja ka shënuar një tjetër rekord në skenën shqiptare dhe ndërkombëtare. Unë kam marrë edhe 25 vjeçar që duken më pleqtë jo. I kam kaluar ky shtatë. Kopraci është interpretuar nga Koço Qëndro rreth 300 herë, megjithatë aktori thotë se emocionet janë gjithnjë të ndryshme dhe se Harpagoni mbetet roli i tij më i vështirë. Roli i Harpagonit është një përbindësh i vërtet i pallas. Ai është i përshtatshëm për në një tragjedi, për në një dramë, po Molieri e ka vënë në komedi këtë, edhe për aktorin këtë lozë dramën, të lozë tragedinit i bëjë njerëzit të keshin, është një qike për pjetë. Sigurisht e kam sjellë të tre variantet, jam për pjekur dhe nga në rizorale të trajtoj në më ndryshe, do me thënë, nga vitet e tjera, se atere isha në një dhomë të mbyllur vetëm, kurse tani e kam djerë më jashtë, si të thuashe, dhe kam futër dhe koreografinë, sepse mendoj që një shfaqje teatri duhet gjykuar jo ta vesh në çdo qytet një lloj. Kopraci, një nga kryeveprat e komedisë botërore, trajton dhe dënon fenomenin e kopracisë dhe të depersonalizimit prej parasë. Harpagoni i transformuar prej frikës humbjes së parave, humb ndjenjat prindërore dhe njëkohësisht edhe dashurinë e fëmijëve të tij.